që ne jemi garanc për krejt këto që ka po i thojmë, pse atëherë ky lyp thot questions on international guarantees. Nikani, në pse po vjen marveshja? Pse ka arë punat e marveshja? Ka arë puna që Rusia po bën një luftë kriminale në Ukrainë, edhe o ngrit një koalicion i gjallë, i gjon, shumë i madh, me u përball me Rusinë, dhe që sheshini Ukraina që të po bëjnë një luftë mjaft heroike, edhe janë ka përfasojnë shumë mirë, frymën e lirisë, frymën e demokracisë të përëndimit. Amerikanë po dojnë me edhe një goditje Rusisë në Balkan, me një marveshje, me të cilën e nxjerrin jashtë, ma shumë jashtë Balkanit, Rusinë, dhe e nisin Kosovën, pat në i tëtë përpashë dhe NATO. Kush o ka ja vënë tynet pa mujshme me jafë këtë goditje Rusis, o shtë Albin Kurti. Pra, ka që ki, pa ashtë Rusis. E thënë në një fjali kjo duket shumë rëndë, zotë Rusis. Edhe njerë. E ministri Kosovës njërë. Se ka fituar 50%, po e pëngon Amerikën që ta godet Rusin. Veni i Qili e ka bombardu Serbin. Veni i Qili ka kriju konflikt global për ty. Veni i Qili sot ndohet në luft. Amerika është në luft. Nuk po na kërkon as djem, as pare, ja ke marrë do gazetarë shqyqyr të Ukrajinës, i njajti ven. Po donë mi jep goditje Rusis në shumë rajonet botës, jo vish në Balkan, po në krejt botë ku ka interesa Rusia, Amerika të i ra kërës Rusis. Amerika e sponsorizon, e përkra këtë marveshje, zbashku me Kvinë, zbashku me Bejnë, vetë mi jep edhe i goditje Rusis. Se kryeministri 50% Vučići, Kosovë nuk është i padijshëm. E ka ditë pse o ka insiston Amerika, nuk e ka diplomaci të zakonshme, e ka diplomaci godice, e ka ditë që ai po e paguon çmimin që është alati i rusit. Edhe e ka ditë edhe s'ka guxu fort me po ju pa pasë si edhe kryeministrin e Kosovës alat të rusit duke i thënë kështu. Nigani, çasja e tij veshmo se arani, kur është Hiram Ram, që kem, ka qenë dikush i qeverisë tonë, atë të këtë mendi, në Amerikë. Fali, kur është Hiram Ram, për ju përshju. Këshurin këtë kosë, asë ka qenë asë një Kosovë, sa sërbë, sa zyrtarë qeverisë servisë e ministra, gjithë kanë shku. Kjo nuk është këtë palidhje, këshurin e shefin e ushtrisë serve në Pentagon. Pra, këto se në diska të regojnë. Pra, Serbia, në kose Amerika, në ka gjujt neve fido Servin. Serbia, përden që e ka punën keq, është alati Rusit, po bashkëpunon me Amerikën. Edhe o dërzu, se përden që s'mui thot jo, Amerikës kërë e ka vonë jetë një efi goditje Rusis. Kryeministri janë, e vënon këtë marveshje, dhe e vënon një goditje që efi Amerika Rusis në Balkan. Që i bjerë, po i shërbën Rusis. Vështë që pështë diska, ku shkup? Nëse arrijet marveshja që se prek, gjone një nënd marveshjes që e prek, integritetin teritorial, sovranitet dhe kushtetit,